Përshëndetje të nderuar televizikues, jemi përsëri në Uskryq, kemi ndalur pikërisht sot me një ftuar special, pikërisht zotin Agron Duka, kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste, cilin e falenderoj për prezencën në studio. Faleminderit për ftesën. Atëherë zoti Duka, fillojmë tek ajo që është më e rëndësishme, te situata politike në vend. Jemi përballë një situatë politike e cila në vetvete ka disa dilema, të cilat nuk dihet se si do përfundojnë. Në këtë kuadër, një opinion të përgjithshëm ju lutem lidhje me këtë situatë. Si e vlerësoni situatën aktuale politike në vend? Natyrisht nuk e vlerësoj si situatë normale, është një situatë sforcuar, domethënë që vjen si pasojë një rrugë nga majoranca aktuale për sa i përket zgjedhjeve. Sepse opozita sotme është e bindur plotësisht që me këtë majorancë janë dhënë prova që nuk mund të ketë gjë të ndershme. Kjo, sipas opozitës gjithmonë, u vërtetua në zgjedhjet vendore 2015-s, sidomos u majis akoma më shumë në zgjedhjet pjesore në Peshkopi, në Korç, sipas më edhe në Kolonjë, ku Partia Agrare Ambientaliste ka qenë protagonist kryesor. Unë e kam thënë edhe herë tjera, nuk është se Partia Agrare Ambientaliste një parti e vogël edhe me një ristartim të ri rreth një vjeçare do të mund të fitonte përballë një partie kaq të madhe sa Partia Socialiste, sidomos në një zonë të e theksuar e majt, por ne me Partia Agrare Ambientaliste mori përsipër kandidimin në Kolonjë e vetdijshme që nëpërmjet një betaje elektorale të mund të lidhesh më shumë strukturat e partisë, dhe të mund të merte një rol për protagonizmi edhe një farë PR-i në gjithë Shqipërinë. Mirë po, me gjithë se Partia Socialiste ishte e bindur që do të fitonte, po rrugët që ajo ndoqe ishin rrugë, dhe më futi duhet në zgjedhje, mori pje, dhe më bëri presion zgjedhjeve, gjithë administrata publike mori pjesë në zgjedhje, pati momentet e konfliktuale zënka, në Leskovik, pati edhe momente ku u kapën nga fil duke bler vota me lek, nuk the mund se këto ndikun në rezultatin, sepse edhe nëse nuk do ishin këta, si pas mendimit tim, por gjithmonë kjo mbetet për vërtetuar, sepse nuk u lanë gjëret e lira, besoj që do të fiton dhe Partia Socialiste me rezultat natyrisht që më të ngushtë. Në fakt, zoti Duka, kjo pjesa që ju e përmendët me term popullor futje të duarve në zgjedhje, nuk është një fenomen i ri, një fenomen cilin ne kemi hasur në zgjedhjet e fundit, apo që kemi frikën se do të jetë zgjedhjet e ardhshme, është një fenomen i trashëguar. A mendoni që është një nga problemet më të mëdha të demokracisë shqiptare? Është një fenomen shumë vjeçar, në gjithë primën pluraliste ka pas oscilacione, nuk ka qenë gjithmonë një lloj, qoftë raportet ose OBS, qoftë edhe, domethënë, vlerësimi i humbësve, nuk ka qenë një lloj. Ka pas momente përmirësimi, por gjithsesi zgjedhje në kuptimin e mirëfillit të lira të ndershme, Shqipëri nuk ka patur ndonjëherë nga 27 vjet sipas mendimit tim. Po ajo që ndodhi kohët e fundit, pra me futjen në gra elektorale direkt të njerëzve me rekorde kriminale, me futjen e parave të kanabisit në lojë, ata kjo e bastardoi garën. Edhe ma i saj shumë sa që nuk mund të mendohet më që mund të bëhen zgjedhje lirë ndeshme në qoftë se nuk merren masa për shputjen e këtyre lidhjeve të politikës e të majorancës aktuale me krimin, për shputjen sa do të mundesh të kriminelve dhe parave të krimit në lidhje me votën, sepse natyrisht majoranca aktuale leadershipi, domethënë zoti Rama, mundohet gjithmonë të gjej alibi. Për shembull, në një emision televiziv ka thënë që çlidhje ka kanabisi me zgjedhjet. Për mua, domethënë, nuk besoj se Rama nuk e din që s'ka lidhje, por kështu i lëvërdis thotë. Natyrisht kanabisi përveç asaj pjesës që ka ndikimi direkt negativ në organizmin e njeriu që e dinë gjithë, deri me pasoja, domethënë, të rrezikshme për jetën, ka dhe është një ekonomi kriminale që pjell para kriminale dhe si pasojë me këto para kriminale mund të lindi ose një parlament kriminal.
Po mirë, zotit Duka, marim rastin se u kryua qeveria teknike, nuk i trembeni faktit që dhe me një qeveri teknike, nëse si pas jush është një para e madhe që luan nga kanabizi, a jeni sigur që dhe me një qeveri të tilë, kjo lloj influence, sepse ju e dini efektin që ka para e, nuk do tjetë dhe në zgjedhje me qeveri teknike? Nuk jemi sigur, po gjithsesi përgjigjemi sigur një përqindje të madhe, nuk do ketë më këtë lloj efekti që ka sot. Sepse gjithmonë akuzohet qeveria që ka lidhje direkte me paratë e krimit. Nëse qeveria shputet nga këto lidhje direkte, natyrisht ju e dini, dhe gjithë ne e di, kemi eksperiencë që njerëzit këto të fortit, këto që i themi kriminalat përgjithësi që merren me këto lloj punësh, nuk është se kanë ide fikse të majta apo të djathta, por përgjithësi, domethënë, i bëjnë një zmedin bilibili janë aq të fortë, sa që nga i herë dhe i krasën me mitë që pra shikën tërmetet. Edhe i shkën në bas pushtetet dhe mas levertive të tyre ekonomike. Që i duke i shput të lëllidhjesh, atë që i e pushteti një njeriu, naturisht me ndohet që dikimi nuk do jetë aqë i forësa që më tjetë realishtësh. Ju përmendët efektet e grupeve kriminale, individive kriminale cilët mund futen pikërish për të ndikuar në zgjedhjet të përdore nga politika. Po rolin e policisë, si e shikoni, zotë i Duka? Unë nuk kam në i fakt konkret. Ka pas raste kur janë kontroluar makina, po themi të ministrë? Nisim gjithmonë nga ata që dalin për media, nga analizat analistëve, politik dhe apolitik, që në më dhënë kaqë shumë, përstaj ajo që në në bënë të mos dorëzojmë një këtë drejtime, si të thuash që t'jemi këmgullës, është edhe se akuzat nuk kanë ardhë vetëm nga opozita, s'kanë ardhë vetëm nga njerëzit që merën me politik, po kanë ardhë nga ato që s'merën politik, bile ka ardhë edhe nga një pjesë e maqërancës. Ju e dini që akuzat për kanabizimin e Shqipërisë ka darë pëthyshme nga gjysma qeverisë, para nga Lati kërësohë nga LSI-ja. Pëthu gjithë ministrat e LSI-së, eksponent kërësohë të LSI-së, pile deri në kryetarja, me sa di në kryetarja LSI-së është kërë e madhi, gjithë kohën kanë akuzu që qeveria aktuale si drejtim kërësohë të zhvillim të ekonomisë shef kanabisit, Bile Krye Madhe në një intervist, me së bajmëndun, propozoj që të zëvëndësot kanabisi me shafran. Këtë është një kulturë e cila ka një normë të madhe fitimi, që për mu nuk është normale, sepse ne kemi kulturat tona tradicionale, cilë aty i përshtatë klimës, tokës, etc. Dëshkojmë dhe atje, Zotit Duka. Në fakt, ju përmendët pak LSI-n. LSI-ja naturisht një pjesë e maqërancës, një pjesë e kësaj qeverisje që ne po kritikojmë. Si e shikoni lëvizjen më të fundit të LSI-së, Zotit Duka, në sensin e klimës politike në vend? Gjithmonë bëjmë analizë me veprimet, me komunikimin që i bëtë publiku, dhe bëja. Se në i mjetë që të themi se sa e vërtet është e gjithuhet, nuk ka. Është vëdhëm fjallë, mënyrë e komunikimit. Asaj që komento dhe asaj që ka një logik politike. Atëve, në qofë si dëmisim nga kjo, duket në pamet parë, sigur LSI-ja është më ndjeshme ndaj krizës reale politike që ka vëndi. Pra, ju e dini që është pronunësuar disa herë nga eksponet, deri të kryetari LSI-së, që ne nuk mund të hymë në zgjedhje pa opozitën, nuk mundet që një dikush të mendoj të bëj këte, sepse pluralizmi Shqipëri ka ardhur në fillimin e viteve 90. Kështu që në këtë kontekst duket sikur LSI-ja është më e përgjegjshme. Se sa e thot për lëvërdinë e vetë momentit, dhe sa bën lojë politike, dhe sa thot vërtetën, sepse e ndjen me gjithmonë, që nuk mund të hyet në zgjedhje pa opozitën, kjo do duket në të ardhmen. Zotit Duka, le të flasim një moment në mënyrë hipotetike. Nëse LSI-ja nuk ju nëzgjedhje, nëse opozita nuk ju nëzgjedhje, nëse nëzgjedhje dojë Partia Socialiste, alat mund shumë, për dhe ndo një pjesë e cila e konsideron, po themi Zotit Topi që konsideronin vetën opozit, qëfar parashikoni ju politikisht që mund do? Gjykoj që nuk do ketë që në dushmëri, e para është shumë e vështi që të bëndë zgjedhje dhe më nërë cilë, sepse është po thështë e gjysma populatës që nuk më e pjesë në zgjedhje, e cila
domethënë voton përgjithsisht tradicionalisht të djathtën, nuk bëhet fjalë për votuesit e Partisë Agrare Vitaliste apo partive të tjera aleate, bëhet fjalë për votuesit e Partisë Demokratike. Do jetë një situatë natyrisht jo stabile sipas mendimit tim, edhe nëse arrinin të bëjnë këto zgjedhje, nuk kurse si nuk mendoj që një qeveri e dalë nga zgjedhjet e tilla me gjysmën e popullatës dhe pa marrë pjesë të gjithë forcat politike, do jetë afatgjatë. Do jetë një qeveri afatshkutër e cila më tepër do ketë veshët edhe mendjen se çfarë po bëva kë me opozitën, se sa të marrë pjesë me qeverisin, sepse pjesa tjetër duke e lënë ashtu, domethënë do sipas mendimit tim do të gjykohet gjatë gjithë kohës format e protestave paqësorë, mënyrat se si do të bëjë opozitën ndaj qeverisë jashtë parlamentit, e të gjitha këta nuk besoj se do jenë dobi qoftë asaj majorancë që hipotetike si thonë ju që mund të jetë në tanë, por qoftë të popullit shqiptar. Kështu që unë nuk mendoj që do të ketë mendje të tilla që do të synojnë të kenë qeveri të tilla. Në fakt të rasia zoti Duka e ka sjellë që ndoshta Kavaja është një mini test para zgjedhjeve në lidhje me këtë situatë. Është e njëjta situatë pak a shumë. E di, po unë nëse jesh të rrequr, domethënë kam shumë bindje dhe dëshiroj me gjithë shpirt që kjo situatë zgjidhet para datës 7 maj, pra të filloj dialogu dhe të gjendë rrugët e zgjidhjes. Sepse unë personalisht mendoj që qose me 7 maj opozita bën mitingun e premtuar, protestën e premtuar, ndërkohë që me 7 maj bën dhe zgjedhjet, e pjesme nga vaj pa kandidaturë të opozitës, nuk besoj që mund të bëhen zgjedhje normale, bile mendoj që mund të ketë dhe pasojë negative, ndoshta dhe konflikte. Kështu që do dëshoroshë me gjithë shpirt që të mos arrinim deri në datën 7 maj. Ndoshta ka kohë, pra jemi rreth sa, nuk e di, rreth 20-20 ca ditë përpara, nëse ka vullnet politik, gjithmonë në Shqipëri kemi parë që janë zgjidhur probleme edhe më të mëdha se sa kaq. Ju si parti zoti Duka, keni ndonjë opsion ose ide që jeni po themi për qeveri teknike, qeveri besimi apo një zgjidhje tjetër për dalë nga kjo situatë? Jo, ne kemi dalë me një mendje me opozitën përgjithësi, me bllokun opozitar dhe me Partinë Demokratike që pa qeveri gjithë përfshirëse, pa qeveri teknike, është e pa mundur të hyet në zgjedhje. Sepse provat janë dhënë, si që thash. Po, puna është këtu që, gjithëse si, juve mund të më pyetni nëse do filloj një dialog. Një kohë që, pa marësi se, dhe më thënë, lideshqipi Partisë Demokratike, Basha, vazhdimisht ka thënë që ne nuk hymë pa qeveri teknike e tjerë, por nga anë tjetër, përveç një reagimi, si që thash nga LSI-a, nga PS-e, ka pas reagime ironike. Nuk mundet të thotë, dhe me thënë, i pari Shqipëris, kryeministri Shqipëris, që po deshet me hyrë, se po s'deshet, ne krijojmë opozitë tjetër. Opozita nuk mund të mërohet, sepse nëse ndodhi gjë e tillë, atëherë do kthehemi në një regjim autokratik shumë të rrezikshëm për gjithë vendin, sepse të themi drejtën, Rama e ka një tip partidh, edhe në pluralizëm, ka një natyrë arrogante, apo nuk është se kemi thënë vetëm unë, e kanë thënë edhe brenda majorancës. Jo më sikur Rama pastaj të ketë 100% qeveri, se do të ketë 100% qeveri, se nuk ka nevojë më as për LSI-n, as për një aleat mundshëm, se nëse nuk merr pjesë opozita dhe një pjesë e aleancës opozitare, votët do dalin në mënyrë të tillë që qeveria mund të bëhet vetëm me të majtën. Ju shikoni një model një qeverie totalitare. Totalitare, sipas mendimit tim. Kështu që kjo paraqet rrezik shpëri jo më ekonomike. Jo vetëm sepse më parë ne thamë që çfarë kishte ka ajo punë. Sipas mendimit tim ka të kia në drejtimin ekonomik. Sepse nuk shehet një qeveri kur gjysmën e politikës e ka jashtë parlamentit, edhe ku gjatë gjithë kohës mendon edhe harton veprime opozitare të qeta, proteste, ku diun. Apo jo, si qet. Ky është problemi ekonomik. Po problemi tjetër është shumë i rëndësishëm ajo që ne kemi vujt më përpara, pra 90-s, që do kthehet pastaj tamam në një qeveri autokratike, që pavarësisht buxhet politike mund të mos ekzistojnë si emër,
po, mund të me mënyra të ndryshme, me akuza të ndryshme, mundet edhe mund të gjej mendonjë sugjinosen edhe politikanë nga qeveritë në rajon që e cila kërkon pushtet absolut apo jo. Absolutisht, po, kështu mendoj. Zoti Duka, un gjykoj që do gjendet zgjidhja edhe nëse këtu tek ne kemi një eksperiencë jo pozitive, jo sot, po gjithmonë, nuk e di, nëse natyra. Pra shikoni gotën gjysmë plot, ë? Kështu mendoj un gjykoj që edhe ndërkombëtarët do ndërhyjnë që të gjejnë një gjuhë dialogu ndërmjet palëve në mënyrë që të mos shkohet atje sepse e shosin një gjendje të rrezikshme. Nuk vëhet fjala këtu sepse ka falki po e zgjat. Ka dhe njerëz që më thojnë mua për shembull, dhe gjë, po juve jeni parti që keni një vit e ca që punoni, u lodhët, domethënë keni edhe faktikisht shosh, ne kemi lëvizje gjithë Shqipërinë, kemi dëmtu struktura etj etj. Por ju domethënë nëse synin zgjedhë dhe vendosë hyrë rama me një pjesë, i shtatë juve, juve mund të shkone dhe qëkërirës, po punë e madhe se nuk e gjithë gjohë Shqipëri, po u shkrimë për zhja grajë metaliste, dori ndërtohet prapë, do vi një brez tjetër, që dori filloj prapë një brez tjetër, nuk është kja keqja. Asë nuk është keqja që mund të rezikohet, dhe përthënë, ku di unë, për bëdënjeja, apo dashej, lëzhekeja. E keqja është që qari vjen Shqipërisë, nga veprimet tjilë ekstreme, qa veprime ekstreme dhe se? Në fakt, duka t'jemi realistë, t'jemi realistë, në këtë vend, paktën këtë periudë demokracie, ndërkombëtarët kanë pas një rol të padiskutueshëm. Do më dhe një pjesë e vendimeve të rëndësishme janë mbështetur dhe simuluar nga ndërkombëtarët. Ju e përmendët pak tani ndërsa unë flisja që kanë qep pak indiferent. E përktheni këtë që ndërkombëtarët po ose janë lodhur, por edhe i duan të zgjedhë. Unë i referohem deklaratës fundit të ambasadorës Gjermane, cila tha duhet shkuar të votohet. Si shikoni ju realisht? Apo kjo është vetëm pjesa dukshme? Unë nuk mendoj që ka, dhe me thënë, ndërkombëtar apo shqiptar, që mund të t'i dojnë zgjedhjet kështu siç mendohet. Ato kanë thënë, zgjedhje të ndershme, por të shkohet, votohet në... Atëhe, nuk kanë thënë që mund të jenë normale. Unë nuk di që çdo lloj deklarate të jetë dhënë nga çdo lloj ndërkombëtari edhe të mos jetë shoqëruar me fjalën që nuk është mirë që opozita, të bëjnë zgjedhje për opozitën. Pra, gjitha kanë këtë lojhale, gjitha kanë këtë problemi. Ama problemi i parë i tyre, dhe naturisht është normale, është që të ketë një gjendje stabile politika, të ketë pjesëmarrje në parlament, të mos ketë bojkot, se fund fundit dihet që Shqipëria ka një rol të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor, kështu që gjithkush qoftë nuk përballë asaj qetësisë së rajonit, naturisht, e shef si rol të dorës dytë, e më thënë, cilësinë e zgjedhjeve, krasimisht me një të vëndit. Nuk bëhet fjala këtu, jo vetëm, si që thashon, jo vetëm njëri që merret me politikën dhe është në pjesën e opozitës, por çdo shqiptar, sepse 27 vjeç që shtatë juve, qoftë majtë ose qoftë djathtas, nuk ka patur zgjedhje të përsosura. Po herët e fundit, themi drejtën, në qoftë se Partia Demokratike, për shembull, ka pas raste që unë kam kandiduar zonë 25, që ja ki pavarur në shtet nga Partia Socialiste. Ka pas raste, bile në zonë time është përgojur shumë 2005, kur fitoj Oldashin dhe me... Pa diskutim, është përgojur. është përgojur shumë. Dhe me dhënë, ka pas raste që shumë njerës, po themi të forcë, u përzin edhe një mund për dënë. Po, këto nuk kanë qenë, nuk u thirën për të bo asë deputet, asë kryetarë bashkish, asë në administratë publike, pak në këshu e dion. Kurse, tashmë, këto janë bërë reale, pra ndaj doli, në më dhënë që aji ligjive dhe kemë rezimi që e domosdoshëm, pra që një kërkes e kohës, se kë nga frika e asaj, që e djatha në i herë këshë përdorë, që ofte dhe njës tjerë të përzirë politikën, sëpse panzi, këto të fortit, kanë shumë vota, morin shumë njës me vetës dhe më zonë rurale, i përdorën, kuj kaloj pasë një ekstremë, i mojë dhe ullin qoshe. Kështu që në këtë situatë nuk e ka pasë si herë Shqipëria. Dhe kështu që... Duke ju referu dhe Durrësit, dhe për Durrësit nuk e një pasë rezerva... Për Durrës kam, unë me Durrësit e më, një vit kam që jam kryet partisa gra metaliste, i referohem zgjedhjeve vendore. Kështu që ndërkombëtarët
nisë nga ajo që thamë neve, që 27 vjetë këj problem ka qenë, do përmison, janë bërë diçka, po, dhe më thënë, në këtë kaq të inkriminuara, qofë me para, qofë me pjesëmarrje direkte të fortëve, apo të njëjtë me rekorde kriminale, në Shqipëri nuk ka pasur asnjëherë. Mundohen të jem asnjë anës në këto që them, nuk e kam fjalën se jam në djathtë i thekur, por natyrisht kam eksperienca jo modeste, rreth disa fushatave. Në fakt, zoti Duka desha një përgjigje të sinqertë dhe natyrisht besoj se do më japësh. Unë zdi me të dhënësh, kështu që. Që ke pas në një hezitim në momentin që vendoset si forcë politike të deklaroni që nuk do hym zgjedhje. Patyshim, patyshim kam pas hezitim, jam menduar gjatë. Nuk ka qenë një vendim, domethënë, i lehtë për të marrë, sepse janë gjithë këto arsye që tham deri tashmë. Një njeri që merret me këto zanatin pikës parë duhet mendoj për të mirën e përgjithshme e pastaj për të mirën e partisë vetë edhe qoftë individuale. Kështu që duke i vënë në kandar gjërat, unë mendova që vendimi që morëm që i drejtë. Domethënë hezitimi ishte derisa u mor vendimin, pasi u mor vendimin, pastaj ne i përmbahemi fjalës së dhënës dhe vendimit që morëm. Në fakt de facto ju rezultoni të regjistruar në këtë që zoti Duka. Po sepse para se ne të merrni një vendim të tillë, në mënyrë burokratike gjithë partitë që duan të marrin pjesë, që edhe bën regjistrimin sipas afatit kohor. Edhe juristi i Partisë Agrare Vitaliste sipas rregullit kishte bër regjistrimin. Ndërkohë u mor vendimin dhe ne të hoqëm regjistrimin nga KGZ-ja. Por me sa duhet KGZ-ja nuk e ka bërë regjistrimin duke komentuar që çëndsi ka është apo s'është regjistruar, nëse një parti politike nuk do të marrë pjesë në zgjedhje, nuk vjen listën e kandidatëve, kështu që automatikisht përjashtohet nga zgjedhjet, nga pjesëmarrja në zgjedhje. Kështu që unë duket një moment kot ky që të rrim tash të lejmë njëri aty mbas këtij zë se ti marrim ato kartat me zor, sepse rëndësishme është një nemi tërhequr publikisht nga zgjedhjet, nëse nuk dialogojmë dhe nuk dakordsojmë me majorantë. Në fakt, nuk ju duket pak indiferent në këtë situatë roli i presidentit të Republikës, a mund të bëhet ai negociator për gjetur një zgjidhje? Po, institucionalisht po, sepse presidenti është një institucion shumë i rëndësishëm. Faktikisht jo, si pas mendimit tim, sepse imaginoni se sa mund pyesi Edi Rama për të dialoguar me opozitën nga një president i dalë nga opozita. Kështu që noshta unë gjykoj që presidenti është një pozicion të vështirë, noshta formalisht duhet ta bëjë një, ose noshta edhe ka bërë, nuk e di, një thirrje të tillë për dialog, por jo se të mund të jetë protagonist këtë situatë. Suksesi i një dialogimi të tillë, negociatë të tillë, i iniciuar nga presidenti është një fillim i dështu. Pra ju, zoti Duka, mbeteni përsëri idesë që janë ndërkombëtarë që mund të kenë një rol decisiv në këtë moment. Duke parë reagimet që ka nga majoranca. Unë gjykoj që janë... Që besoj dhe brenda majorancës ka rritë linja të përta dhe linja të përta. Edhe ne vetë jemi, dhe me thënë, naturisht, dy njësit që kanë marrë këto vendime ekstreme, janë Edi Rama dhe Lul Basha. Të shi, edhe këta që i vinë rotu, qoftë aleat, apo qoftë dhe antartë kësaj partije, në qoftë që janë njësit me integritet, si të majorancës, edhe opozitës, gjatë gjithë kohës, duhet të dialogojnë me brënda vetës, në mënyrë që të gjendë rrugët e zgjedhjes. Mu më duket që Rama ka një autoritet të tepërt ke partijës socialiste, absolut, gjithë cila që nuk ka ndodhur asnjëherë, ku ka qenë nano për shembull. Për shembull një gjë të tillë ranë syë edhe në seancën e ditshme parlamentare, kur u ngrit Blushi të flasi, një ish mik i tij, ish bashkëpunëtor i tij, ajo ngrit në mënyrë demonstrative dhe braktisi sallën. Direkt mas aty u ngrit gjithë salla, gjithë antarët e Partisë Socialiste, edhe kush ngel aty? Ato që ngelin ishin gjithmonë njerëz me integritet, njerëz që në PS nuk kanë hyrë nga rilindja, po janë njerëz që janë të matë realisht, siç është Arda Dade, në Mik Dokle. Pra ju mendoni që Shqipëria ka nevojë për njerëz tillë që mbi interesat partijake të mendojnë që mendojnë kështu, qoftë nga majta apo qoftë nga djathta. Padyshim që mendojnë kështu, edhe nuk është e lehtë që të gjendet rrugë të tilla, por megjithatë me këtë që domethënë mundova, argumentet që mundova të jap, nuk po thoja këtë, po thoja që
natyra autoritare arrogante e Ramës, pra që të rrezikshmëri të madhe nëse do të lehet të veproj ashtu si që donë ai, sepse me sa shoh edhe kundështit brenda llojit, brenda Partisë Socialiste, janë shumë të vakta. Në rastet kur janë munduar të paraqesin, si thosh, argumentat e tyre, njerëz të tillë sot nuk janë në Partinë Socialiste për një jashtë sajtë. Se duka, për të qenë realist, një nga problemet që u shtruat, por natyrisht e ka shtruar dhe opozita, dhe problemi kryesor është rreziku i blerës votës nga lekët e kanabësit, por jo vetëm, janë dhe interesat tjere që mund t'jenë lojë. A mendoni që, kur flasë nërkomtarët, parësysh kam sidomos Shtetet e Bashkuara dhe ambasadorin Amerikan, a mendoni që do t'ishte pranushme për ambasadën Amerikane apo dhe për BE-n që të lejonte një gjë të tillë? Dhe si e shpjegoni që nuk ka një reagim të fortë? Ka diçka që nuk shkon këtu? Në pikpamjen e opozitës, po them, apo dhe edhe të situatës? Kjo është një temë që është diskutuar shpesh edhe ndër analistë që janë shumë më të zotë se unë edhe ka njëri më shumë se unë në këtë fusha. Si pas mendimi tim, pavarësisht se ambasadorët shprehin interesat e shtetit përkatëse, po gjithsesi në mbarvajtjen e dikastereve të ndryshme të paktën sipas eksperiencës që kam pasur unë kur kam qenë ministër bujqësie, janë edhe marrëdhëniet personale që krijohen ndërmjet njerëzve. Kështu që gjykoj që her pas here kur shikohen i far pasiviteti, ndoshta është me atë mos marrin e guximit për të ndërmjetësuar në favor të një krahu. Megjithatë, një përgjigje eksakte natyrisht mund të jam vetë ata, do të thonë që janë përgjigjet kryesor, po unë mendoj që prapë nuk është vonë dhe së shpejti mendoj unë, pra shikoj unë, ata do të fillojnë të lëvizin në mënyrë që gjithsesi të gjejë një gjuhë dialogu, sepse fund fundit ajo është detyrë e tyre. Zë Duka, ju tashmë drejtoni një parti e cila tashmë ka marrë dështrirje në gjithë vendin, keni krijuar natyrisht ato degët dhe strukturat, keni punuar. Gjithsesi, ju e përmendët pak më parë që Durrësi ka qenë ajo territori që ju e keni njohur më mirë, që keni kontribuar apo dhe që jetoni. Si e shikoni situatën Durrës, zoti Duka? Durrësi drejtohet nga i pari këtë qyteti, zoti Dako, dhe natyrisht që ka pasur zhvillimet e cëti. Në këndvështrimin e një politikani, për dhe një qytetari thjesht, si e vlerësoni mënyrën si po menaxhohet këtë qytet? Unë mendoj që mesazhi arrogant vjen nga lartë edhe transmetohet edhe në qeverisjet vendore, fatikisht edhe në Durrës, ku ndërmerre veprime pa u konsultuar me profesionist, si që është rasti i Veljerës, për shembull, unë kam qenë një nga kundështarët, sepse ndërtohet një vepër e cilë mendohet që mund tjetë pozitive, ndërkohë që kundështohet nga shumica popullit durrësak, edhe nga arkeologët, nga profesionistët, pra ndërtohet një vepër duke rrezikuar monumentet kulturore. Me thënë drejtën, unë dyshoj që përveç kësaj, ka një farë konflikt interesi në dërmjet krye bashkjakut edhe dërtimit përgjësit Durrësit, sepse shikohet që anohet më tepër nga betoni se sa nga gjilbrimi. Shpesh herë rrutullohen në një rrugë apo në një vepër me vite të tëra, si që ndonë ke rruga e plashit që nga 2007 deri sot, tha 10 vjetë që unë e kam ngritë në parlament këtë temë, është një kantier në dërtimi. Unë nuk them që ky s'ka qëllim apo stafi i tij pozitiv që të bëjë diçka pozitive, po të lutem shumë, kur do të amaroj këte edhe kur do të arrij të bëj këte diçka pozitive? E ka fillu në 2007, sa po gashë... Po si ka lejë Rëzafës? Nuk, është e pamundur, është e pamundur, nuk mbaron, 10 vjetë. Unë gjykova që herën e parë e kishtë më tepër me pararsin e ti, sepse që bërë rruga nga koka, teri. Diçka pozitiv ishte e bukur me ndëqim e tjerë. S'ngeli asgjë nga jo, sepse e kishë ndëqimin mes i hoqë i vu palmet mes. Palmet u thanë. Për të fatke që janë tharë në Durrës, në Tiranë, në Kavajë. Pastaj, i kishë bërë të tuarat me plaka, i hoqë i bërë një ganil. Pastaj, i kishë bërë rrugë me dy kalime, o të i hekë, të i bërë një kalim. Të bërë disa sope për që të mosesin makinet shpejt. Nuk e di, të më thënë, unë që mendoj që jam
ke niveli mesatar intelektual shqiptar, s'po them më shumë, nuk arrit ta kuptosh se ç'a po bën ai njeriu atje. Gjithsesi do të duka ka një pjesë e opinionit qytetar i cili thotë që Dako e ka ndryshuar dursin përse përket pikpamjes moderne, po, kemi një shesh modern, po, kemi edhe investime në rrugë dhe në periferi, nuk është që nuk ka investime. Natyrisht që ka. Natyrisht që ka, sepse është faktori i kohë. Kur nuk mund të themi ne që kushdo që të jetë, problemi është sa vepra cilësore bën sipas mendimit tim si në mandatin tënd, nëse flasim për qytetin vendor, pra sa cilësor je në zhvillimin e qytetit, edhe dyta sa shpejt në raport me kohën. Po ti merr edhe këtë dush aty, ai do heci se ka staf, ka njerëz, kohë do heci. Nuk mundet ne themi që ka 27 vjet që Shqipëria dursi shiaku ka pas regres, progres do ketë. Por ka, dhe më thënë, po të krasësh me bashki tjera, unë gjykoj që dursi nuk ka një progres pozitiv. Gjithë mund të gubazuar në këtë argumente gjithë. E kisha në sensin, zëtë duka, që gjithë të investime pa, që po bënë nga bashkia, ka një projekt. Dhe më thënë, ka një projekt që ka lidhje dhe me qendrën e dursit, dhe me sheshin Velera, dhe me zonën e muzeut ku do bëhet një investim. Pra, dursit për jepet një profil i ri, modern, që ka një projekt i cili është perspektivë. Unë gjykoj që modernja nuk duhet të mbysi të vjetrën, sepse kohët e fundit pra 20 vjetë, se për para nuk kemi pas mundësinë, kemi darë, kemi parë botën dhe i ruën me shumë fanatizëm veprat arkeologike. Kështu që aty ku ka veprat arkeologike, bëhet një farë kombinimi modernës me arkeologjinë, me të vjetrën. Po jo, thua që unë do të bëjë Velierën edhe do vejë gjamë që ta shifni nga gjamë, shë në duke normale. Pak të kjo është konceptim. Të shi, se unë fundit të unë jam lindë e rritë në Shijak, 20 vjetë kam durës, po jo Shijaku që është skandali vërtet, dhe më thonë që prejmë pëmët, nuk di, ju e kene qenë Shijak. Sigurisht që kam qenë. Nuk ka një i të mbindje të më thotë që ajo është vepër e bukur. Me shumë sinqeritet, kur filloj të bëhet, mendova, ishala bëhet gjohë e bukur për Shijaku. Të më dhenë Shijaku. Po si më burë, hiqen pëmët, pritën pëmët, pritën, hiqet lulishtja, vendi sa plaka, a gjohë 1.3 miliard lek, më shpëmë njëve të këshpenzimet, kanë fillu bëhet restrukturin të që pra një i mui, sepse u hoqet o plaka, do në si... Për leki nuk është, se duhet këtë tradicion që do gjo, s'ka qenë historikisht, jam rritë, jam 60 vjeç. Që është e shu, nuk e di që kanë bëhë. S'ka në talë, në i kanë hunë shdo lojë identiteti asaj, ati qendës që jagut. Unë nuk them e këte që gjithë Shqipërinë është kriju këshu, ka një farë për pjekje pozitive që në qendra, në përgjithësi, për shembull ajo kolonjë në qendra është ajo është kolonjës më pëlqeu për shembull, sepse ishte një vend, domethënë, tot gjelbërimi ruash, se më thon vendi ku ishte ajo i shkonte ajo ato pllaka, ato mënyra e ndërtimit të sheshit i shkonte. Kurse kjo këtu është skandal, ishte se nuk e thash vetëm unë, bile më bëqevi që ka dhe njerëz brenda Partisë Socialiste që fund janë dhe në detyra funksionale drejtuese, cilët e kanë thënë këtë. Kam lexuar një artikull të Artan Lames pra një ai viti kur ajo thotë një krim mjedisor. Bën artikull. Ti thon si kanë marrë guzimin të presë shpëmet mes qytetit edhe të vesh pllaka. Zoti Duka, folëm shumë për politikë, natyrisht do flasim për politikë se politika është aktualitet, politika çon në zhvillim. Por do fokusohem pak te pjesa e partisë që përfaqësoni. Shikojmë që ne po flasim për investime në infrastrukturë, investime që janë bërë mirë apo investime që janë bërë keq. Por ky vend, jo vetëm perceptimin tim si gazetar, por dhe në perceptimin e specialistëve, ky vend me një tokë bujqësore të mirë, ky vend me resurse të mëdha, po themi për frutikulturë apo për burime të tjera, ka deficiencat të mëdha e përse përket bujqësisë dhe zhvillimit asaj pjese ne quajmë të gjelbër dhe shëndetshme. Zoti Duka, nuk po din, shqiptarët nuk e din se me çfarë po ushqen, sëmundja e kancerit po rritet me përmasa të frishkshme. Ç'po ndodh realisht edhe në syrin e një specialisti por edhe në syrin e një politikani? Nëse e keni për zhvillimin e bujqësisë, natyrisht si çdo fushë tjetër, edhe këtu ka një farë progresi krahasimisht me kohës që ka qenë, sepse rendimentet janë shumë lartë, për shembull nëse ka pas domethënë sa merresh me 20.000 hektar vreshta, merresh edhe 5.000 hektar vreshta, kuptohet.
ose rendimenti i perimeve në ambiente të mbyllura e tjerë. Por gjithsesi mbetet akoma shumë për të bërë sepse ne jemi një vend që konkurrohemi nga produktet e rajonit pa llogaritur produktet e BE-s. Kjo për shkak të kostos së lartë të produkteve bujqësore. Megjithëse pyetja juaj, a punohet toka në Shqipëri zoti Duka? Jo, a mbështetet fermeri shqiptar zoti Duka? Kjo është thelbi i pyetjes. A ka politika proteksioniste për këtë fermer? Politika proteksioniste është një term i çik jo shumë pozitiv kur në një vend që synon të futet në BE, sepse domethënë zhvillimi duhet jetë për gjithë një lloj. Nëse subvencione se proteksione nuk le njëri, do më thënë, përderisa ti synon që kështë atje, nuk le njëri, do më thënë, peshkatarë, spanjol, francez, bëjnë protesta, blokojnë kur shikojnë që konkurohen në mënyrë të padrejtë, zonë të pra, me këtë të ka thëmë. Proteksion do të thotë që në qofë se ti je në pikun e prodhimit të modëve, të mos leshtë hynë modët nga jashtë, gjë që nuk le njëri me bëhë këtë punë. Sepse përderisa ti do të hysh atje, tre gjithë duke që lloj. Edhe ne tentojmë të hynë bëhe. Kurse subvencioniste po, neve kemi subvencione faktikisht, po janë shumë pak, krasimisht me botën, ne subvencionin më pak se 10 milion euro në vit, pra japim subvencione për bujqësin, në një kohë që Maqedonia për shembull jep mbi 100 milion, 130, 120 milion në vit. Problemi është që neve kemi parë gjithmonë bujqësin si gjysë prioritet dhe jo si prioritet plot, po t'i veshë e gjithë, qeverit qoftë majtë apo djatha, natyrisht kanë fërë përbujësinë ku ka qenë punë para fushatëve elektorale, sepse janë 50% popullatës që jeton në fushatë, po kur vinë që marrin pushtetin pastaj, ata, si më thënë, puntohen ose fiksohen, japin prioritet. Do marr një shembull peshkimin, zoti Duka, me qënë se dhe i njihni mirë, është folur shumë nga qeveria për investime, por shikojmë që ngelen po në atë port gjysmë të shkatruar, u bë port i ri jo funksional, do më thënë jemi me një situatë, do më thënë të papranushme apo jo. Peshkimi nuk ka as vend për riparimin e anijeve, këto mjetet që merren i taksohen që është turp i madh, domethënë i taksohen. Gjithë mjetet që merren për të riparimin e anijeve i taksohen që duhet nuk duhet të kenë taks, nuk duhet të kenë TVSH. Ka një arritje për sa i përket aksisës naftës, që faktikisht e ka bërë kjo qeveri. Nuk ka merkado peshku, pra ka shumë gjëra për ju si parti, ku i keni përqendruar vëmendjen për të ndikuar sidomos tek pjesa e bujqësisë apo jo, sepse një parti si e juaja, e cila në Europë ka një peshë të jashtëzakonshme, ka parti të tilla të gjelbra të cilat kanë pushtet politik sepse lidhen direkt me gjërat që kanë të bëjnë me zhvillimin e vendit. Çfarë prioritete keni dhe ku mendoni se ka nevojë për ndryshime në pikpamje ligjore, por dhe për stimulimin e bujqësisë dhe blegtorisë në përgjithësi? Si fillim do të them që partitë si tonat, agrare dhe ambientaliste, janë fuqishme në vendet e lindjes ku vazhdojnë të kenë një numër të konstituar popullatës, sepse Shqipëri akoma jeton 50% e popullatës, kurse në vendet shumë zhvilluara nuk janë aq. Sigurisht, por kanë një peshë në parlament, kanë një peshë, janë të gjelbër, por në këtë sallë, kryesisht ambientalistët e kishë. Ambientalistët. Ne jemi një parti që merre me çështje të caktuara, pra merre me zhvillim rural, bujqësi, blegtori, me zhvillim rural përgjithësi, me mjedisin, peshkimin dhe agrobiznesin. Natyrisht edhe sigurinë ushqimore dhe mbrojtje e konsumatorit. Puna e parë është ajo që i thash, bujqësia dhe blegtoria konkurrojnë, vazhdojnë të konkurrojnë akoma nga produktet e rajonit për shkak të kostos së lartë të produkteve. Dhe që të bim produktet duhen subvencione si shtatë ju edhe kjo nafta e famshme që është bë kangren, u bë kaq vjet, domethënë, sa herë bën zgjedhje, partitë më dha premtojnë gjithmonë që ne do heqim aksisën e naftës ose do gjejmë mënyrën që ta kompensojmë të paktën, faktikisht nuk është hequr. E dha një premtim të tillë Partia Socialiste në 2013, edhe nuk realizoi, e ka dhënë Partia Demokratike dikur, nuk realizoi. Kështu që ne natyrisht do tentojmë me sa fuqit kemi, gjithmonë nëse ne kemi forcë në parlamentin e arshëm, që të heqim naftën për bujqësi, edhe ajo që është më rëndësishme e që bujqësia të shifshet si prioritet, dhe që të shifshet si prioritet duhet minimalisht të dyfishohen fondet për bujqësin. Në 2013, Partia Socialiste pa të marrë një vendim të pesfishojmë fondet për zhvillim rural.
kishte një hile aty, sepse kur thonë për zhvillim rural, nuk thonë vetëm për bujqësinë, sepse thotë për... Ishte përgjithshme. Edhe përgjithshme, kurse ne themi që të pak të dyfishojmë fondet për zhvillim e bujqësisë e bektorisë, edhe të shtojmë subvencionet dhe mënyrën e dhënës e tyre. Sepse subvencionet sot jepen pak a shumë në agroindustri dhe nuk përfiton fermeri direkt. Ne mendojmë dhe kemi projekte tona që fermeri të kompensohet, të subvencionohet direkt për produktet e tyre. Pra, si për faqe toke të mbjell, ose për ton prodhim të marrë, ose për kokë bakti, e kështu me rralë, kështu si që kanë, nuk është se të shpikim do një gjë, janë gjërat cilat i kanë bërë dhe vëndet tjerë, si që është Maqedonia e të. Dhe së fundit do i duka të politika e taksave, shikoni se ka nevoj diçka për të ndryshuar. Pa dushim, Partia Socialiste, gjithmonë i bazohem atje, sepse kam qenë një nga ato hartusit e programit të Parti Socialiste për zhvillim rural dhe për bujqësinë. Partia Socialiste, pra si të thonte që do t'i xerrojmë të vëshët për inputet bujqësore, që janë fara, fidana, plera kemike e tjera. Ndërkohë janë vazhdojnë t'jenë 20. Mirë që vazhdojnë t'jenë 20, mirë po konkuromi në mënyrë të jashtëzakonshme nga inputet që majnë vëndë rajonit, sepse vëndë rajonit e kanë mesatarën 5-6%. Kosova më duket e ka 0. Njësa vëndë tjera e kanë një 8, 7, e ku diun, mesatarën 5-6%. Imagino, në 20 këta 5. Kështu që, qërnod, këto vinë këto inputet për bujqësinë, vinë nga këto vende rajonit me që kanë të vëshën më të ulët në mënyrë, në kontrabandet pak kontrollume, kështu që nuk ka cilësi edhe të produkteve bujqësore. Kështu që edhe në drejtim të taksave, natyrisht duhet të ripa, sidomos ajo që thash, dhe përthën, ullja të vëshës për inputet bujqësore, sepse në përmjet inputet është baza e zhvillimit bujqësisë. Zoti Duka, të falenderoj shumë për bisedën që zhvilluam. Të nderuar televizionistë, ishim në Udhkryq me kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste, zotin Agron Duka. Së bashku, natyrisht, do të takohemi përsëri në Udhkryq në emisionet e tjera. Ju falenderoj.